Mirë se ardhët njerëz, unë jam Graniti, edhe sot jena rikthy me videon rola, sot kena velu Fortnite me Elisonin edhe Belin. Nonën e majt e keni Elisonin që përshëndeti, edhe tash është edhe Beli që është ngutë Elisonin, kështu që dijeni që sot kena me bë një video interesant, një map cilën e ka kriju Elisoni për mu, edhe kësme do më donë kena me provu sot për herë të parë. Map cilën ka punu një kod gotë, kështu që po besaj edhe këta djemë djemë goti që me fillu. A jeni goti as jeni? Jo. Po ajo. Jo. Shkojmë pra. Tash niset autobusi. Edhe që shpëmëni me po, ka fillu mopi. Mirë se erdhët në ishullin e sazonit e pas ke përdojrë një fan të ekstrem të mirë, Elisan. A e po vetë loja që është të shumë për më veqen fundi. Sa e kanë shtu? Ky Death Run është krijuar për Ship Gaming. Do më thonë është Death Run Extra i krijuar për Ship Gaming. Përdojrë një kodin granit që asal Kings të të në item shop. Kështë që më sarënë me përdojrë kodin nëse da një me ndimu. Bel, masit kena ty mësafer, nishëll temin, ki nderin munisi pari. A mo dësh mi respektu regullat, hajde të shumë api respektan. Hajde shkojmë keqëm. Nesë, hajde, nesë. Munisë, ta së kjo se tu. Nesë i pari, hajde. A mo dojt le të... Vesh pak. Nesë, Elis, te... Nesë, nëj. Vesh qëre, qëre shfar ludin, numër ne, nuk e ka ledzu... Kesh, tekste, mi shumë nisë. Dekë. Mos ledzo sen, bel, mos lëvish. Kesh, mos lëvish. A, vazhdo, okej. Okej, që shpëmëni me po këto është nalë teksti mas jo shqepe ledzoj në krejt. Në këti shull ke ardhur për pushime, dhe me thonë këti shull ka këm me vë pushime. Dhe problemi që ti s'ke paro, problemi dhe nështë që s'ke në apore. Kështu që pronori hotelit në fund t'i shullet të propozoj këtë sfit për të kaluar një ofolas në këti shull. Por, politikanët e kanë bushur ujin plët me kimikot e vdekje prurse. Kështu që kujdes, dhe me thonë uji është vrasës. Edhe na nëse dojna me nejt një ovë në hotelin cilën e ka kriju Elisoni për neve, atëherë duhet me i kryu këtë challenge edhe me i mbledh coins a shako, a vish me ka lukrejt. Jo, vëtë me ka lukrejt. Kaj lukrejt e ka bolla muti. Jo, et, opa, wow, që ndolle? Gzuar vitin e ri, që ndolle? Në dëzën tok. Kadria, pulla, por... Në dëzën tok. Kujtove, se kemi anis kaj shpejt, Jo, krye këtë quiz njëher edhe masa anej nashta. Nashta ka thonë, alos është e sigur. Ku përshkojnë a, Beli? Ja, pytja. Veza pulla apo pulla veza? Pulla veza, dhe shpak. Kush, unë bëj drejt, gëzuar vitin e ri. Aaaa, deka! Okej, dhe me thonë, veza pullën a pulla vezën? Pulla kadria. A, ka funksionu Beli ka kadria? Kadria, okej. Qepi e ka qun qupin, qapi është gjyshi qopit, daja baftjar ka tre mulla, sa është pasuria veqet patullin. Beza, zinzilushja është hit, ka pore bol. Okej, që të i funksionaj, ina mas belit. Kesh të shku të kopore bol. Nona e bo bajrej për qiptor. Linda Marina. Okej, në regull. Që s'ki gjet krejt me të porën një fort budol. Se pyt një fort leta ishin. Une e dëmëdhon... A je që të granet? Po që të? A jem budova? Kejt e dina gëtë pun. Kale mirë. E, tash në shta fillan, jo. Sa bojnë 250 plus 3. Kujtove se të lej me ik qashtë shpejt, okej? Sa bojnë 250 plus 3. Se di bre lem t'ka lej. Qiknej përshkaj. Ha! Sen s'pudike, lop krejtje. Mirë që s'jen loja që... Okej, mirë, mdoket u këthym të ven një kua normal. E, celisen. Pse e vrove shokun. Okej, ta shkëna me përdojrë flint knock... flint... që tërë kja? Flint gunna? Flint knock gun, pa. Në regull. Ta shë është krejt normal, s'ko më quiz, a? Ja. Nuk i dijet. Në regull, ta shë është përshjet... Mira, që ta shë dhona 2 me i përdojrë për besaj, ose jo, që ato me shku. Mira, dhe që ta shë perfect. Po nga do, e flint me kolë shumë bërë. Okej, mira. Hajde, Beli, pëtë presë. Të mbre, të mbre, po...
Para mëna të shikon këtë loja të shqip, të që shumë që dhe që më shkon, na? Okej, okay, level 2 e nga dojtë, ta shku me shku, së përsha ka rruga. Para. Okej, okay, qatja, mira. Duhet me i përdo një 2 a 3, sa duhet? Ta më hidhë e. Oh, se kum po! Oh, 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 e ka luva! E ka luva pa, pa e po heq që shka të shkë. Eee, e mëre. A dhe Beli? Pe presëm edhe Belin. Hidhë të platforma në qjell që ndodhët si për kokës tënde. Okej, okay, pesha, ku a? Veç pe presëm Belin. Ku e Beli, se? A shtalo? 2 hours later, Beli. Okej, okay, okej, okay, presëm, kena ko. Në fillim e ke shifa. Pret po pesha, qëra Beli atë, ja? Pop. Mira është, mësë gotë. Shka deri në fund edhe për darë njerë. Jo shumë poshtë. Që ka për dance. Mira është, e tash, tash drejt goti gjuja. A për të për dance. Jo, jo nalt, nuk u duft nalt. Jo nalt. O, ma mirë për vazhdaj, se kë... Ku me dit? Okej, okej, okej. Qërë, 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 qërë. E përdora edhe këto flin nukun, se ndryshë s'kesh të e mëri. Level 4, tash kja në ashtyn. A pete përdora flin nukun! Po duhet flin nukun. Rosh kush, dejkan. Ade, ade, Beli, besojnë anë ty. A se mori që këpontin? Bese më ashtë këpontin, po që që në bojë. Okej, te presëm edhe njoti, morëm dy. Edhe e qesëm qëtëm 4. Vështë një duhet. Tu duhet ty se mu me dy, ndryshë së përmë funksionan. Beli, ku me dit ku është tash? E po, ma po, Steven që darë ka në e. Oh! Dhe që të morina. Aaaaaj! Di që? Po. Ajt, ka dhe ma keq. Nuk dhe, ka veç përshkaj të uj, isha. Hajde, Beli, mës të kry kejt vetë. Duhet me bon thumbnail Beli në dikon mrapa, të u doka dhe nërvaz shëm. Mira, që ashtë? Perfekt. Qëta është? Mës për pak, mira, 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 mira. Oh, okej. Okay. Më ka bot teleport edhe për momentin jam të level 5. So level e ko krejt? 9 të më duket. A duna me gju vetën me kanon? Po. Shumë larga në alta, se s'pëdi ku duna me gju. Vëtëm gjuje. Hajde. Opa, më bërë një teleport. Level 6. Ku ku farve një bukur. Oh! Par... Rasim ka mëjnë një të kjera. Okej. Okay. Sa mos ledzu në jera? Pre, sa ka pos me ledzu? Ku ka pos me ledzu? Vallon se po është marë të heq. Për dërë driftboardin për të galua rrugën me pengesa parë në uj. Kanal në regull. Kanal që të najtë për shkrum, së të që... Okej, okay, në uj dekëm direkt. Kështu që duna me më shpici shumë atë mode. A ma kujdesu nuk ka shumë driftboarda. Për e me hargjohë në qa? Mos provo, po, nuk prisha. A shaf pengela të në uj. Hajde edhe një herë, edhe një herë, edhe një boost, edhe një boost. Pa. Vetëm një metod mundet me galu këtë level. Me shku onash, që ato të onash është? A me është një metod shumë e qudiqë, me kur se kënë gjuj një të tane. Okej, okay, do më thonë, së po më isha me galu kur. Që ngell një gjysë orë e këtë një më ju. Une e kalu, va, zdi që apë dhuti. E kalu. E kalova. Sa herë e kam provu, se kam s'kam rritat çfarë më. Me porën, nejse dytën po nher dy herat e para, nejse nher porë dytë veç e testova pak, po herën e parë serioz që e kam bë funksionoi. Kalo prap me flin knock ndërtesat. Oh, yes, do me knusën për e fera. Sa e përdi kongën e kuj, e kuj pe knan. O bel burri, hajde burr, hajde. O gani, tanda, nuk ku ka bën. Jo, vëllap shumë e letë po është. Po, na unë të letë, sa? Po, shumë. Elisoni e ka bo që t'map njerë ma më ti, ku më provu me bo video e ku më lonë, se u konë shumë fështirë dhe palidhje. E tash, e pas ka përmishtu, ta më në që është dhëtë. Elisoni, Elisoni, që të adona me hypë nalt në qasaj, atë e të dera ku e lonë. Yes, fucker. Nalt?
Oh, oh. Shumë pro jam. Shumë pro jam për të loj. No fucking way, bro. Oh, mo. Ma, srosh nui. Ata të leveli pari, apel? Oh, tamam. Bravo. E prit se granita, prita, prita. Tamam, puna me prita, ato mësën e mes pa bo video. E sa levela thea dhe njerë krejti ko? Dhejt, apo? Jete... non. Okej. Pa, për pa. Te shtoj shtoqim. Shtoqim do këtë jam. Okej, e morëm edhe një flinak. Edhe një flinak. Edhe shkojmë. Se bre burdi shka... Po kam ping, shumë po kam ping. Edhe interneti pas na ping te për të ma. Jam të reveli funit. Un kam ping shumë për me përse ata s'po mëj për momentin. Ku me dit mu ka quna i download edhe shka. Pingun e kam te për keq. Edhe kam paket lës shumë. Vesh pak, te bëjna qëta. Mira është. Bet, kalohë mira. Qëta është pingu, o kam janë ma posht, po kam... Ok, edhe paket lës jënë të robu ndo këtë. Na bre bu. Me mujt me kry qëto shpejt. Ma mujt me freka se kote. Jep, jep, jep i beli. Ha se ty... ty studijet. Nga të leveli një parë është e... Korgjo, korgjo në level 2 del, beli. Hajde. Qa se moj, qitar unë e... Oh, oh, aloj. E kryve a, bravo. Oh! Dici. What the rap? Ma, mira, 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 mira. Okej, tash që të marët ku m'hup ndokët. Kështu që do na me pos... Yes, level 2. Bravo, perfekt. Okej, level 8 jam të dojlë. A ko është tukë se që gjundë, dio? Dullë veli level 3. Suksese, suksese. Level 8 e mora checkpointin. Kjo është leveli poni që të dojnë. Okej. O, Antinix, qa që kja marë? Qa është tukë jeti? Level 3, o... Level 9 i fundit, përdar impulsat. Kam haru me t'i heki pistoleta dhe kjo checkpoint, heki vetë. Ka shkuar mërë budra. Sa është dalë direkt që atë nalë. Sa shqiptarë veç që shumë frita në. Okej, na u jekën impulsat. Po menej, na u jekën flinokat. Sa këso do nami pos? Veç... me parët në duket besoj. Me natë mja mja. Okej. Ma më gjujti shumë. Të shumë offer break ta për... Ajde, ajde, zemra! Yes, perfect. Perfect! E mësova për mdo këtë strategjin. E mësova strategjin. Sa ma lartë ku do fka impulsin. Dijon këtë strategjit e këtyne. Aaaaaa, deka. Mo! Mo! Devil Josh. Me po më mri veli, a mari noti vetit. Qa është? Ohohoho! Ma! Ma! O, beli ka me mri para teje. Kurja, ma përpora dy dur t'i prej se sa me lon këto. Me mri para me. Kur, beli? Kena me qit... Kena me qit në thumbnail dikon mropa. Bellit nuk i në t'i marru dhe drift boardat. Ma, mire. Hargjohen drift boardat, e hup krejt, dje. Yes! Elisan, ta shku, ku dëna me shku? Qa t'ja, a? Ua t'or. Ku mëre? Qa t'ja drejt? Jo, jo ku kje, a ne, jo avatar. Qa t'ja dhe? Ku ku, a, për tu t'na. Kështë këtë t'i ka un. Po, dhe se t'këshërshat t'y. Mu këshërë, mu. Të, po mdave të që është ta. MO! Fuck! Besem. Oooo, po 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 po. Besem bro log, në qovë se kejt driftboard offer, vëtëm hybën ta. O, skor. A, që? Ta po, hyba, me botash. Hehe, mira. Hypën driftboard dhe në hëtë. No, fuck, më bej. MO! JO! Fuck you! Pse, për fuck. A, që bet. Perfect! E, qëtu është edhe marrë rëzik. MUZZ! Fuck you!
E hive? Ce-a pletele? Wow, I'm gay. Nga të qajtë se vmi, I'm gay. Perfect, perfect. Shuni, shuni, se jam të e bëmin. E, po belit leveli parë më fëmë nuk i mori gjuzon. Hehehe, perfect. Hehehe, perfect. Vish fak se jam të e ka... Ma! Oh, yes! Oh my god, që akum rëziku shëm. Yes! E kryva? Oooo, e kryva, e kryva, e kryva, bel, deshta vesh me shfridzu këtë moment me ta uru një pagest mirë të hotelit, se ti se ke kry pori, kështu që kime me pagu. Qura atje ku e beli, ku me dit në level 6 atë? 6 atë. Edhe onë është kam nevoj me pagu hotelit, zë ma paguen qika. Wow. E përfundove sfitën, kjo është dupleksi jëtë granit, tash lirisht bëje ekstremin, se nuk të vengon kësh në gjithë të nalt krejt. Ha, që kur të m'kollë diçka, ku me ditë që janë banë. Ooo, qëfar hoteli me pomi nga deti. Ku e kam këtë kompjuterin me lujtë Fortnite? Që që me bo ushtrime, hej, para mëna qëtu qëfar ushtrime kësha bo. Dhoma e gjumit. Hotela, dhoma e gjumit ako. Okej, shkojnë analt. Shpresoj t'ju ketë pëlqy këtë The Thrunk Reward për the biggest Albanian YouTuber, Ship Gaming. Kushe që kësë s'pën gja? Eee, këto... është përfundimi i kësaj sfide, Belin e këshëm prit, po gara nuk e kryn edhe gjithësore, kështu që... Alfa 4 a ka put! Nëse ju ka pëlqy, atëherë gjithë që është bëjni shumë like, edhe Elisonit nashta e kryon edhe nëj map tjetër, edhe e bëjnë antardhë më në prapë. Kështu që, s'pes gotë ma shumë, tëngë prej meje, tëngë prej Elisonit, edhe tëngë prej Belit. Tëngë! Bye bye!